Ndërkohë, këtu janë disa nga lajme kryesorë të cilat ne kemi parë gjatë këtyre momenteve që kemi qenë së bashku në transmetime të drejtë për drejta. Ndërkohë, komunikimi i radhës do të na çojë te kolegu Arsen Rusta. Ai sigurisht do të flasë për Luan Dacin, i dënuar me kërkesë të SPAK, që siç duket është paraqitur në zyrë. Të gjitha informacionet i ka kolegu Rusta. Arsen, përshëndes. Përshëndetje, Aida, jemi transmetim drejt për drejt nga obori i kolegjit posaçëm të apelimit, dhomën e gjykatës kushtetuese, një kolegj mjaft i rëndësishëm për shkak se është këtu jepen vendimet finale për procesin e vettingut, gjyqtare, prokuror, po ashtu edhe ndihmës ligjore në shtrohen procesit të vettingut, e më pas fatin e tyre vendos kolegji posaçëm i apelimit. Janë me integritetin më të lartë morale profesional, po ashtu janë certifikuar për të qenë gjyqtar të kolegjit posaçëm e apelimit, por prej më shumë se sa një vit jemi në një situatë ku hetimet e SPAK zbuluan një situatë të pakëndshme për kolegjin e posaçëm të apelimit, u bë një proces gjyqësor, shkalla e parë vendosi dënimin e antarit të KPA-s zotit Luan Daci. Në 8 mars 2021, pas ankimit të vetë zotit Daci, cili nuk ishte dakord me dënimin e tij, ishte gjykata apelit e posaçëm me apelimit e cila la në fuqi një vendim i cili tashmë është i ekzekutueshëm. Zoti Luan Daci për drejtsinë shqiptare është i dënuar me formë të prerë me 6 muaj burg, konvertuar në një vit shërbim prove dhe Report Televizion ka mundur të mësoj ekskluzivisht se tashmë shërbimi provës ka nisur në fakt të ekzekutoj këtë vendim dhe zoti Daci është paraqitur pranë shërbimit të provës plot 2 herë. Por nga ana tjetër, dhe pse ka një vendim të drejtësisë shqiptare me kërkesë të prokurisë posaçme, zoti Luan Daci vazhdon të paraqitet në zyrë, por KPA nuk ka një koment me çfarë statusi paraqitet zoti Luan Daci në zyrë. Report Televizion është drejtuar pranë kolegjit posaçëm të apelimit dhe përgjigja që ka marrë. Gjyqtari ndodhet në ambientet e KPA-s, gjithçka bëhet fjalë për ditën e sotme. Ndërkohë që vazhdon të jetë i pezulluar dhe nuk ushtron asnjë funksion sa i përket aktivitetit gjyqësor të kolegjit. Për sa i përket pyetjeve të tjera, do të merrni përgjigje në ditët në vijim. Por cilat janë pyetjet që Report Televizion ka drejtuar pranë kolegjit të posaçëm të apelimit? Me çfarë statusi paraqitet zoti Luan Daci pranë KPA-s apo zyrave të KPA-s? Me çfarë statusi ai përdor një automjet zyrtar dhe shpenzimet e cilit paguhen nga taksat e shqiptarëve? Është njohur KPA me vendimin e formës prerë të gjykatës së apelit, cili është komenti i KPA-s për zbatimin e ligjit dhe një vendim të formës së prerë të drejtësisë shqiptare. Pasi vendimi i kolegjit të posaçëm të vendimi i gjykatës së apelit të gjykatës kundër krimit e korrupsionit ka një detyrim përveç vendimit me dënimin 6 muaj. Kërkon nga zoti Luan Daci nga momenti i dënimit deri në përfundim të kushtit për 3 vite ai mos të ushtrojë asnjë funksion publik, mos përdor asnjë aset publik. Mendimin e regjisë dhe transmitimeve të drejtë për drejta, unë po afrohem pranë automjetit të zotit Luan Daci, ndërsa mendimin e regjisë kemi një foto të momenteve kura i paraqitet në zyrë, është pikërisht. Është foto që ne kemi përcjellë teksa ti drejtoje pyetjet në fakt Arsen, dhe përveç fotos, dhe është momenti kur paraqitet pra në institucion, kemi edhe foton e makinës, ndërsa ti tashmë afrohesh për të na i përcjellë. Ky është automjeti. Ky është automjeti i cili përdoret nga zoti Luan Daci, një automjet i dhënë në përdorim nga Garda e Republikës, po ta shikoni targat janë MB032AA, ndërsa nga ana tjetër, kërkesës e Report Televizion për të futur në ambientet e brendshme dhe për të komunikuar me zotin Daci nëse ka ai apo jo një koment për këtë sjellje në raport me ligjin, pasi mosbatimi një vendimi gjyqësor është një tjetër shkelje apo një tjetër përgjegjësi penale, kolegji posaçëm i apelimit është përgjigjur se në këto momente nuk mund të lejohet media dhe kamera e Report Televizion, por se si lejohet të futet në ambientet e kolegjit posaçëm i apelimit një personi dënuar me vendim të drejtësisë shqiptare, në fakt më datë 8 mars 2021 ka qenë vetë zoti Luan Daci i cili ka deklaruar para kamerave, nuk e di nëse mendimi i regjisë do mund ta ndjekim atë sinkron të tij ku thotë unë nuk e njoh vendimet e drejtësisë shqiptare. Po, në fakt ne kemi patur, kemi transmetuar disa herë dhe kemi komentuar dhe së bashku Arsen për këtë deklaratë të tij që nuk e njoh pra pikërisht këtë vendim dhe siç duket përveç deklaratave ai vijon dhe pra e zbaton thuajse edhe sot me këtë veprim që po e shohim së bashku, denoncim mund ta cilësojmë kështu ose një kërkesë ku shpresojmë që ndoshta nga institucionet të marrim një përgjigje me që me zotin pra Luan Daci këtë vështirë të komunikosh. Po trokas edhe
Po trokase në derën e kolegjit posaçëm me apelimit për të provojmë se mund të lejohemi. Përshëndetje. Ndodhet zoti Daci në zyrë? Po mos e mbyllni derën, ju lutem. Ju lutem mos e mbyllni derën. Arsen, do shta duhet veprojmë në një mënyrë tjetër. Duhet veprojmë do shta duke dërguar një shkresë, duke komunikuar sërisht me përfaqësuesit. Të pak të ne të jemi komfort gjithë regula, përse se e kemi bërë edhe më herët edhe ju e cituat pak më parë. Po të pak të në kjo është përgjigja kur të mbyllet dera në atë formë. Shpresojmë që do të kemi një përgjigje nga kolegji i posaçëm me apelimit, me çfarë statusi zoti Luan Daci, një subjekt i drejtësisë shqiptare, paraqitet sërish në zyrë. Vetë ai ka deklaruar publikisht që s'do ta njohë vendimet e drejtësisë shqiptare, por është një gjykatë e cila shkarkon prokurorë gjyqtar për çdo shkelje, sado të lehtë apo të rëndë, çdo kush që shkel ligjin mban një përgjegjësi. Nga ana tjetër, është po njëjti kolegji i cili një vendim të gjykatës së apelit të Republikës së Shqipërisë, por edhe një vendim me kërkesë të SPAK, me sa duket, nuk gjen zbatim pasi është vetë kolegji i cili pranon po ditën e sotme, më 24 mars 2021, zoti Luan Daci ndodhet në zyrë dhe pse vendimi i apelit është dhënë më datë 8 mars. Ndërkohë, dikim shkurtimisht atë se çfarë thaj më herët dhe jemi sërish. Në mënë zyra dhe këtë... Unë nuk kam falsifikuar asnjë dokument të rjetër. Se ta bënë SPAK e gjëkë? Atë se dima, dhe nuk e dima. Atë të gjëkoj apelit. Mirë, kjo është momenti kur ai thotë që nuk kam falsifikuar asnjë dokument të rjetën, jo më përsa përket pra letë kuptohet posteve që ai mban. Ndërkohë, çfarë ndodh në raste të tilla, Arsen, ose kemi patur në raste të ngjashme, jo vetëm çështje procedure, por edhe çështje modeli, ose çfarë presim ne nga sistemi i drejtësisë? Në fakt janë institucione e rishtazit të reformës në drejtësi dhe për irës vërtetës janë model në zbatimin e ligjit, është një rast paksa sui generis ose i veçantë, por deklarata publike bën që institucionet duhet t'jenë vigilente. Nëse nuk respektohet një vendimi gjykatës nga titularët më të lartë të institucionet të drejtësis, atëherë çfarë mund të ndodh me një qytetar në një ambient periferik apo se cilin prej nesh në raport me ligjin. Mosbatimi i vendimit gjykatës tregon mosnjohjen e shtetit dhe kjo është pak paradoksale, por gjithsesi Report Televizion ka kontaktuar edhe me prokurorinë e posaçme kundër krimit të korrupsionit, i cili kreu hetimet, po ashtu është institucioni përgjegjës për zbatimin e këtij vendimi dhe ata janë shprehur, nëse situata është kështu, atëherë do të ketë përgjegjësi penale për ata që nuk zbatojnë vendimin e gjykatës. E kuptoj. Mirë, Arsen, unë të falenderoj, nuk dim nëse këtë veprim e ka bërë krejt normalisht zoti Daci, por gjithsesi mbetet për të parë dhe për ta mësuar të gjithë së bashku edhe ndoshta marrim edhe një përgjigje zyrtare. Të falenderoj, Arsen, për gjithë sa solle në vëmendje, nëse do të kemi të tjetë detaje, sigurisht ne jemi këtu për t'i përcjellë ato për të gjithë teleshikuesit.